Sepse 20 i boj tu qillin, ha. Policia po ma teshin, e din që rrogën ja kom po këtë weekendin, ha. Just tell her come here, right here, we can do it right here. Them niggas can't talk, cut the done out here. 10 bags on the rollie and I'm still out here. Welcome back, guys. It's T Weezy back with another reaction video. I already done a reaction to one of Ella's new song that just came out, and now he released another one. So he got two songs that came out. So let's get straight at it. Let's get it. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Why isn't it lovely? Jena kon 10 veta, ma njoni prej tyne takohen tu menu për money. Se ka ditë se shpejt bëhet dëmi, funny. Kam menu su o gji, tash 2 metra nër toku hi. Nuk e di, nuk e di pse nuk ma nin. Jena kon shumë shok, kur ka pas shumë drit. Lëshojnë kogja prej 30.000 kilometra. Then they call it up beef. Alla hile ka zëmë qysh me vlerësu kur ko pas beef me njejtin shoqni. Vazhdoni bëni disa, shok prej pjatës ala po hajn. Vazhdoni bëni disa, sa i seni hala sum han. Po shite për pussy, Gucci, Wookie. Shadeni jo për avera me hoodies. 250 kubik Suzuki. Groupies te klubi dojnë puqi. Nah, I'm outrageous on bookies. Pasha zoti 5 years it took me. Lucky, they misunderstood me. Alhamdulillah kike overbooked me. Kur se kom nxirr një rrogë dhe t'parën ere kom nxirr një tri. Femnat menon se jam virgin, qysh kur industrin e kom. Respect to my person, ma mos e merrni si një diss. Me ju kallzu, actually jam pissed. Se ti pas kuptojnë, homie, I can't miss. So, Isn't it lovely? All alone, Erdha në këtë botë kejt veç, apo don ti dal krejt vet and all on my own. Isn't it lovely? All alone, Kur i kom pas 200 views në YouTube tybe, kur nuk kom ke thirr bro. Isn't it lovely? All alone, Keep preaching, brother. Lonely at the top, të ankohen top. Se kom di se ma mirë është më kom broke. Isn't it lovely? All alone, Never gon' stop until I'm on top. Ta e din për mu nuk o joke. Nuk është tash lovely. Kom pas tipa që më kanë thonë vlla. E kom di më kur nuk kam pas. Tash njoni ja ka shti nonën me kajt. Shyqyr shok gjithmonë unë kanë për kra. Nëse ju vin lek ju jepi hala. Keni me hangër nëse unë ha. Ama jo se di, jo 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 se di. Nëse din qa bohet knena. 30.000 të ti ti se di nëse ti bin tjera djenja. Ama jo se di, jo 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 se di. Nëse din qa bohet knena. 30.000 të ti ti se di nëse ti bin tjera djenja. Kur se kom nxirr një rrogë dhe t'parën ere kom nxirr një tri. Versatile i bëj tonat po mos më foni për afrobeat. I'm proving myself to myself, I hope one day you can see. They Ooh, envy speak me. English as well. At the top there's Wow. enemies. Isn't it lovely? Hey, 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 hey. Erdha në këtë botë kejt veç, apo don ti dal krejt vet and all on my own. Isn't it lovely? All alone, Kur i kom pas 200 views në YouTube tybe, kur nuk kom ke thirr bro. Isn't it lovely? All alone, Lonely at the top, të ankohen top. Se kom di se ma mirë është më kom broke. Isn't it lovely? All alone, Never gon' stop until I'm on top. Ta e din për mu nuk o joke. Wow. Who can tell me that this one was not a banger? I'm not gonna lie, I couldn't even stop the song, car. It was actually banging, proper banging. Big up to Eli. Big up to the song called Lovely Shotgun. I think he's gonna release an album very soon. Watch out. Thanks for watching, guys. Make sure you like, comment, and subscribe. And peace.